Përshëndetje të nderuar miq të kanalit Vision Ship. Sot jam shumë i emocionuar sepse kam në dorën time iPhone 11 Pro Max. Do ta hapim bashkë me juve dhe do të bëjmë konfigurimin e telefonit, do të krijojmë Apple ID bashkë me juve. Siç e shohim miq, këtu kemi iPhone 11 Pro Max. Dhe e hapim bashkë me juve në këtë moment. Dhe tani heqim plastikën pra si që shifni miq, jemi duke ndezur iPhone Pro Max bashkë me juve për herë të parë. Telefoni pra, si që shohim po ndezet. Tani bëjmë konfigurimin e iPhone 11-s. Jam shumë i emocionuar sepse kam në dorën time, pra si që thash, iPhone 11 Pro Max. Zgjedhim gjuhën. Fatkeqësisht gjuha shqipe akoma në aparaturat e Apple nuk është zyrtare. Unë zgjedh gjuhën italiane. Italia. E lidhim me Wi-Fi në shtëpisë time. Tani telefoni po lidhet me Wi-Fi. Shkelim përpara. Tani presim pak. Tani fillojmë të vendosim të gjitha të dhënat tona. Në këtë moment kërkon të vendosni Face ID, pra të vendosni fytyrën tuaj. Në këtë moment unë nuk dua të vendos fytyrën, por bëj pra e anashkaloj. Dhe tani krijoni një password me 6 shifra. Kujdes, passwordi duhet ta mbani mend, ju kërkon ta bëni 2 herë. Pra, pasi ta keni vendosur passwordin me 6 shifra, ky është passwordi që zhbllokoni telefonin tuaj sa herë që nuk keni nevojë ta zhbllokoni, sepse do në qoftë se vendosni Face ID. Tani ju kërkon ripristina iCloud, non transferiera updati. Fillojini të ri. Tani vendosni një email tuajin ose krijoni një të ri. Klikojmë o dimenticato la password ose nuk kam një Apple ID. Krijojmë një të ri. O dimenticato la password ose crea ID Apple gratuito. Krijoj një të ri falas. Tani unë do vendos të dhënat. Vendosni ditën e lindjes. Dhe pastaj klikoni përpara. Pasi ti keni vendosur të gjitha të dhënat, klikoni përpara. Tani zgjidhni një iCloud si doni ta bëni ju. Emër mbi emër. Emër mbi emër iCloud.com. Përpara.
ju kërkon të vendosni, ju kërkon, thot, ky është emaili juaj që jeni duke krijuar. Klikoni kreja indirizë email. Në këtë moment jemi duke krijuar dhe një adresë. Kujdes. Kjo është gjëja më e rëndësishme. Këtë password duhet ta ruani shumë mirë, sepse ky password është passwordi që në qoftë se ju e harroni duhet absolutisht të dërgoni telefonin në kompaninë Apple, përndryshe nuk mund ta zhbllokoni. Pra në qoftë se ju harroni këtë password, është një problem shumë i madh. Ju këshilloj të merrni një rezervë dhe të shënoni mirë. Duhet ju them edhe një gjë tjetër. Nuk ju lejon të vendosni një password çfarë do. Duhet të vendosni një germë të madhe, disa numra dhe përsëri germa. Pra unë nuk dua t'ju tregoj passwordin që e bëj sepse është privatësia imja. E ndaloj videon dhe vazhdojmë procedurën pasi të kemi vendosur passwordin. Keni kujdes, në qoftë se nuk e merr passwordin, duhet një germë e madhe, një ose dy germa të vogla edhe numra, për arsye që passwordi të jetë më i vështirë. Pasi të keni vendosur passwordin, pasi që thash, kujdes, gjëja më e vështirë është të vendosni germa të mëdha dhe të vogla dhe disa numra. Tani ju kërkon numrin e telefonit. Vendosni numrin e telefonit tuaj. Pasi të keni vendosur numrin e telefonit, do ju vi një kod SMS dhe do vendosni kodin. Pranoni të gjitha kushtet. Presim pak në nderuar miq. Pranoni të gjitha. Ju kërkon të mbani të agjonuar iPhone-in. Po. Në këtë pjesë ju kërkon të di se ku shkoni, lokalet, gjërat. Në qoftë se e pranoni, telefoni ju bën, unë ju këshilloj ta pranoni sepse ju këshillon në restorante, ju këshillon gjëra interesante. Anashkaloni të gjitha këto pjesë, sirje, pranoni të gjitha. Dhe si që shohim miq, telefoni jon iPhone është gati. Pra gjëja më e vështirë është të vendosni iCloudin dhe passwordin, pra kur nuk ju ec, është passwordi që nuk e pranon, sepse kërkon një password të vështirë. Unë ju këshilloj gjithmonë lexoni gjërat, sepse ne shqiptarët fatkeqësisht nuk e pranon gjuhën shqipe. Duke mos pranuar gjuhën shqipe, ne nuk arrim të kuptojmë për ato që nuk dinë gjuhë të huaja. E kemi të vështirë, por në qoftë se ju provoni të lexoni pak dhe t'i përktheni me një telefon tjetër, do arrini të bëni çdo gjë pa problem. Nuk është ato që i bëjnë nuk janë ekstraterrest, janë thjesht njerëz që i përkushtohen dhe dinë gjuhë tjera. Ju kërkoj edhe një herë të na ndiqni në kanalin Vision Shqip. Ju falenderoj, miru dëgjoshim në video të tjera.